Replique, Zônia Tabaco. Tani, dëgjova me shumë interes kolegun siç e dëgjoj gjithmonë. Më vjen mirë të paktën që diskutimet që profesionistët e lirë kanë bërë javën e kaluar në parlament, që në kanë dëgjuar. Ka dy çështje këtu. Pse u detyruan mjekët që së pari nga tatimi për të ardhurat personale të hapin një nipt? Kush e prishi sistemin që e deformoi, që e bëri të padrejtë, që i nxiti ato në informalitet? Pse sot duhet patjetër që të hapësh një nipt dhe të krijon mundësi sistemi? Se është i tillë sistemi me 7 nivele dhe jo të paguash një tatim mbi të ardhurat personale siç paguajnë të gjithë. E di çfarë ka ndodhur në cikle elektorale, Partia Socialiste ka hequr taksa të disa kategorive, po ka hequr taksën e disa bizneseve dhe i ka çedukuar këto biznese. I ka mësuar këto biznese që të punojnë pa taksa. Se shteti pa taksa normalisht nuk ka dhe shteti tani po ja merr mbrapsh, po ja merr tre fish mbrapsh, po ja merr këtyre në mënyrë të padrejtë që nuk duhet ja merrte. Ky është sistemi që është ngritur. I deformuar, i padrejtë, me 7 nivele, favorizon pakicën dhe penalizon shumicën dhe këtë sot po kërkojmë që të korrigjojmë. Këtë po kërkojmë sot që të ndryshojmë, që të mos paguajnë padrejtësisht, që sot puna atyre të ketë vlerë, sepse përjashtimet fiskale që kalojnë me ligj këtu në këtë parlament dhe politikat fiskale që kalojnë me ligj këtu në këtë parlament i japin hapësirën dhe mundësinë edhe atyre që duan ta gënjejnë sistemin, ta gënjejnë sistemin. Po është e vërtet, edhe unë pata një komunikim me mjekët pak ditë më parë, të cilët më thanë po të njëjtën gjë që thoni ju dhe morët të njëjtën shembull në fakt që doja të merrja dhe unë. Po pse? Se u detyrua nga qeveria që ta bën një gjë të tillë. Se është e paaftë administrata tatimore për të kontrolluar informalitetin dhe duhet taksojnë profesionistë lirë. Se është e paaftë qeveria që të vendosë një taksë të drejtë dhe duhet rrisim taksën mbi këto të cilët kanë një normë shpenzimesh shumë më të lartë se çdo lloj tjetër biznesi? Këtë pytje nuk i është përgjigjur dot as ministri në fillim kësa jave dhe as kusht tjetër. Pse këto biznese kanë një trajtim të pa drejt, krasuar mbi investimin që ato kanë, ndryshe nga çdo lloj biznesi tjetër. Këtë mundësi ja ofroj sistemi i pa drejt. Ja ofroj sistemi socialist që i rriti dherë në 23% taksat, dhe sot detyrohet që t'ja marri vit pas viti përfundova. Ju lutëm, ju lash edhe komo të e përse sa ishte replika. Ju lutëm do të ja fjallën me radhë me lutin që ta mbyllim këtë debat dhe të këthejmi të rindi ditës. Po fjallën e ka kërkuar njërë ministri Gonçë, ju lutëm, ministri Juve dhe zoti Braçë. Dakord, do të ja fjallën të treve, dakord. Në lidhje me një shifër... Durim. Në lidhje me një shifër që u dha këtu nga parafolësia në momentin kur ishit në tribun, që ishin mbyllur mbi 11.000 biznese, 30.000, 11.000 për vitin e kaluar dhe që kjo është një diferencë negative, nga QKB për bizneset e regjistruara për vitin e kaluar, pra në total për vitin 2023 kanë qenë të regjistruara 13.506 dhe të çregjistruara 3.329. Më fal, të regjistruara 16.835 dhe të çregjistruara 3.329, pra me një diferencë pozitive, pra më shumë 13.506 të regjistruar në vitin e kaluar. Ndërkohë në janar-mars të vitit 2024 janë regjistruar 4.785 dhe janë regjistruar 855, plus 3.930 biznese të reja si përmarje fizik-juridik. Në total, nëse mund të quanim 15 mujorin së bashku, janë plus 17.436 të regjistruar të ri në sistemin fiskal, pra në sistemin e taksave. Kështu që më duke se vetëm, fola vetëm për shifrat, nuk do hynë në detaje që i takojnë ndoshta Ministrisë Financave, po diçka ka gabim në raportimin që ju kanë bërë. Faleminderit zoti Sula dhe zoti Braç. Faleminderit zonja drejtuese seancës. Problemi është që ju jeni aq të aftë dhe ramet shpirtit e tje në rmaj, ku ka Pjetër Abnori, që nuk jeni socialista, jeni specialistat mashtrimit, edhe fatkesisht e ha. A ju kujtohet ju për para vitit 2021, zjedhjet vitit 2021, edhe për para zjedhjet vitit 2013, premtimet publike të kryeministrit të soqëm dhe drejtuesit juaj partisë zotit Rama në të kohë, që satë, legalizime falas, legalizime me lekë,
Shëndetësi falas, shëndetësi me lek, that biznes i vogël dhe profesorët lira, deri vitin 2029, zero, zero, that. A ka garanci juridike këtu në këtë vend? Ky është problemi që ka Shqipëria sot. Garancia juridike që e kërkon kur me ato një ligj këtu në parlamenti dhe kur jepet ai ligj që jepet gjithçka dhe jepet dhe afatet, duhet i përmbahemi se ka planifikim ekonomik apo biznesi apo profesionet e lira kushdo qoftë, gjë të cilët këtu në Shqipëri nuk ekziston. Pra që do të thotë, ngrem tani, se parashikohet të që dhatë shifër dy që kaq miliard la lëviz këtu, ti shikonit, nuk mund të fusësh dot gjithë profesionet e lira që kanë bërë ato faturat fiktive. Ti kapit tatimet organet tatimore. Po, X i ka bërë faturat fiktive. Kush ka quar faturat fiktive? Po jo të marrin penalitet e të gjithë ky grup, ky target i këtyre profesionet të tjera apo bizneset vogël. Kjo është qëndrimi. Megjithatë, ju ju lumt, ju ka hec kali në ur kur i thuhet, vazhdoni si shtatë deklaratë ministri që kurs do vini, po dhe unë po ju them falje me gjuhën, edhe ju kur mos e ngopshim me pushtetin e pasurisë. Ka gjë thjesht kjo punë. Faleminderit.